shëno arkun e fitores. Përpinqim është gati të hidhet në veprim. Jepi, syri i ndryshëm. Dragoi Lavierës, eja të kun. Pra tjesëll e prap syri në ndryshëm. Ti ke qënë gjithmonë dikush plot surpriza. Besoj se ti më zure sërish. Dhe unë nuk planifikoj të ndaloj këtu, Soro. Unë aktivizoj aftësin Lavierëse të Shianges. Ajo ndryshon shkallë me Dragoit XYZ, rebelimi erët në një nivel tjetër. Shvillimi nivelit! A i ka një nivel në vënd të një shkallë? Tani aftësia e veçantë Lavierëse e magistarit Shiang Sheng. Unë po marrë Sheng në lojën time deri në nivelin tjetër. Rebelimi erët Dragoi XYZ tani do të shkojnë në një nivel me Dragoin Lavierës syrin e ndryshëm. Skena tashmë është vendosur. Nuk mund ta besoj. Tani ai ka dy përbindësha në të njëjtin nivel. Juto, unë po mundohem shumë duke u përpjekur ta thejësorëm të kuptoj se për çfarë duhet vërtet dy luftimi. Por ndoshta së bashku, duke kombinuar përbindësha tan, ne mund të arrijm atë. Tani është koha për shfaqje. Unë bashkoj rebelimin erët Dragoin XYZ me Dragoin Lavierës syrin e ndryshëm në mënyrë që të rikrijoj rrjetin e mbi vendosjes. Dragoi me sytë e egër të zemëruar, eja dhe mposhti të gjitha ta gjanë kundur teje. Unë bëj të rritjen XYZ. Sypisha, Dragoi rebelimit. Unë bëj thirjen XYZ. Sypisha, Dragoi rebelimit. Dhe tani unë aktivisoj aftësin e veçantë të sypishës Dragoit rebelimit. Që ku rebelimi erë Dragoi XYZ i nivelit të 7 u përdor për të thëritur atë, të gjithë përbindshat në fushën tënde me një nivel të tillë ose më të ulët shkatrohen dhe ti merr dëmtim paras me pikë të tyre të sulmit. Kur ti kështjella e përzierjes do të më shpëtoj mua. Kur unë kam një përbindësh përzierjes në fushën time, unë nuk mund të marr dëmtim për çdo aftësi të veçantë. Unë mund t'i kem shpëtuar pikët e mia.